cilësht roli ose shfaqja filmi, seriali, që fa do qoft që t'ka prezentu më së mirë në publik dhe t'ka bëhet njohur si pas teje? Po, unë po besoj që njerëzit edhe tashmo edhe e dinë, sikur që shë dhjetë dhënë. Normalisht, seriali, tre gjerman të trash, më ka bot njoftë në shoqnin tonë, që shme thonë. Mirë po para soj, këm lujtë edhe të familja moderne, edhe prej soj më ka njoftë një 5 epizoda, po do ashtë me lona ato për me fillu këto atjetërën, okay. Se këtu jam konë pak ma gjatë të tre gjerman të trash, veqë kemi pas një produksion që ka qenë shfaqje, okay. Ma ndej kemi vendos me bo seriale dhe unë i këm bashkan gjitë trupës të shfaqje. Personazhet aty ka qenë ma permanent? Po, okay. Po, edhe prej që ati personajit që ka pas amnin këfore, së pas amën, po që ashtu. Ti e kon këfore, a vërtej? Po, së dhe ma dhe, diçka njerëzit më njofin si këfore, edhe nuk është që më ka pengu kur njët, ashtu më pëlqen te i për shumë, edhe më pëlqen roli, edhe më pëlqen krejt që ka përfaqë. Thuma një të mirë, edhe ndështë edhe një anë të keqe të qenurit aktore në atë kohë. Nuk po flasim tash para 50 viteve, po si do shof ka kalu pa kohë. Po fatkeqësisht njëjtë atë sa në vazhdojnë edhe sot. Okay. Sepse kjo që po du me thonë që tash e vrenë pse. Okay. Të mira ka shumë, mm-hmm. Se aktrimi është i pakufishëm, është tepër i lezetshëm si zanat, mm-hmm. Edhe është një kanal, një medium ku mund është i kanalizu emocionet e tua shumë sakt, shumë mirë, krejt në rregull. E një sanë tjetër, një rrezik që e përmban vetë profesioni, është që sidomos në shoqnit pak ma pak të emancipume, të më nëshme lujt një rëll, edhe në ndërkohë njerëzit mos me nda personajin për personalitetit personës tane, edhe me të karakterizu, me të personifiku me rolin që e ke lujt, që është pak kesh, sepse ti mund është tërli roli me lujt, këfore janë këtë rasë është okej, okay, është ma neutrale, po në kom ujt me lujt një rol që është pak ma negativ, ose ma i, që shme thonë, jashta jo konvencional, edhe njerëzit më kishin majt men, e ka që shmem, e lu një rol negativ, nuk doj njerëzit se mendojnë që ti e negative, të lidhen, të relacionojnë me qatë po, personazhe, që është, kjo është, sot dhe ma dit, kjo, sot dhe ma dit vazhdan, mirë po, nuk është diçka që mundët me të bo me hek durti, of course. Jo, pa tjetër që jo, si do mos kore dan atë pjesë. Artë, shfaqet apo filmat? Janë dy sene komplet ndryshme, ani pse janë, kanë të bëjnë me aktrim, plët njerëz e bojnë këtë pyqje, po thelbi i punës dalon qatë shumë prej njona mm-hmm. tjetërës, so atë që hiq nuk bojnë të krahasueshme, do me thonë të dy atë mujnë me najtë në venin e parë, me konë të dy atë prioritete nëse më nëshme koordinu kohë, si vërst, janë, sepse janë shumë të ndryshme prej natyrës. Po për mu, derin qëtë kohë, teatri është diçka imagjishëm edhe nuk më i mëndru me kur gjotë tjetër, nejse në është ta kisha më ujtë, se ta shune tu rritu e vrejtë që njëri më në të mi bo krejtë sanë, nuk vënojnë kështu barjera, po më bohët me shumë qef, në teatrë më luhët me tepër shumë qef, kështu që. Okay. Ndo është ta pak më shumë e kështë zgedhë teatri? Po, sepse e punoj ma shpesh, njëna shumë ma e lirë në atë drejtëm, në atë ambjente, edhe me kështu me shprehin e punës, e komplet e këmë kështu të marëm prej teatrit, mm-hmm. nuk vjen kur gjozë zërë, se veç jam i njoftu me mm-hmm. atë proces, ndërka që filmat e na nuk është që prodhote dhe shumë, unë e këmë lujtë në disa, po ma shumë këmë përvojnë teatrit edhe në seriale, si do mësë.